Je baleia pa autor exemplo de vídeo. Звоните чудетар, и мы там остановились. Алёна, открой нам по опору. Se ke hapur lokalin sot, tash e filloi procedimin, lokali në emër të kujt është? Vllai. Mund të vazhdoni. Keni autorizim që lëvizni? Po. Ku e keni? Ja, po tani. Ta shohim pak. Keni pajisje me autorizim? Po. Po. Mund ta tregoni pak? Po. Kudo. Keni autorizim lëvizje? Patjetër. Mund ta shohim pak vetëm? Hey, that's important.